Hani fasule çdo ditë dhe mbani larg këto sëmundje. Fasulet janë ndër ushqimet që kanë një vlerë të madhe ushqimore në shëndetin e organizmit tonë. Fasulet janë të pasura me vitamina A, B, C dhe E, ndërsa përmbajnë një sërë kriprash minerale, potas, hekur, kalcium dhe fosfor. Ngrënia e tyre redukton praninë e kolesterolit në gjak. Të gjitha llojet e fasuleve janë të pasura me fibra, gjë që lehtëson ndjesinë e ngopjes. Nga përmbajtja proteinike fasulet mund të krahasohen me mishin. Nëse konsumohen shpesh dhe rregullisht, ulin nivelin e kolesterolit. Këshillohet që të hahen nga diabetikët pasi mbajnë nën kontroll sheqerin dhe reduktojnë mundësinë për t'u prekur nga sëmundjet e këqija. Prandaj gjithmonë shfrytëzoni të mirat që fasulet ofrojnë për shëndetin tonë dhe do t'i vëreni menjëherë të gjitha ndryshimet.